Sulo, ka një lloj peshe më të rënd rëndësisë së realizimit se sa spaku për cilën po flasim sot, pavarësisht se do të bëj që është në prangë. Shikoj, gjithë diskutimi për Beqin ka qenë kryesisht kësë sterilizimi se sa kjo çështje. Tani, nëse kemi një mas aresti me burg për zotin Beqin që bëhet për një akuzë tjetër, ndërkohë që gjithë pesha e akuzave ndaj tij apo sulmeve politike ti marrim si duam, na ka qenë për një çështje që ka të bëjë shumë milionse, që është sterilizimi. Atëherë kjo nuk do të thotë faktin, domethënë që u zëvendësu kjo dosje me këtë tjetër. Pra, kemi të bëjmë një çështje e cila gjithsesi do të shkojë në ndiqjet në gjykim, pavarësisht masave shtënguese paraprake që mund të marrë gjykata speciale apo prokuroria përgjithshme. Jo, ajo ka shkuar për gjykim, po flasim për elementin e kohës fizike. Po, kjo është një dosje e cila ka filluar të hetohet në nëntor të vitit të shkuar. Në të gjitha rastet padyshim domethënë që ajo ka marrë viktime brenda, nuk është se nuk ka marrë. Ne kemi lidhim çdo gjë faktin me emrin e zotit Beqaj, por kemi ish zëvendës ministër, biznesmen, domethënë pjesëtar tjetër të stafit zotit Beqaj. Nuk është ai ish zëvendës ministër, nuk është. Po, është biznesmen ai. Mi pra nuk e di, domethënë ka çfarë Klodian Dhjep ai dhe Lir Rafa. Ah, po, pra të thasë pra shikoni. Po, jo, jo. Vazhdojnë të jenë. U mendoj, do më të nëse, fakti që përmënde këtu, që realisht edhe përgurria e posaqme, kishte një detaj më të theluar për qështën e akuzëve, mund të vijë edhe për shkaku tjetë, që unë do dëshiroj që tjetë për gjitha rastet, edhe për faktin sepse kemi të bëjmë një lloj abuzimit, paktën të dyshuar, të fondove që vijnë nga Bashkimi Evropian. Pra, është ka një temi, një sensibilitet shumë më të matë, se sa me procedurat e brëndshme të vetë shtetit shqiptar. Këtu një shmëria shumë e tepër, shumë e madhe, aq më tepër që kemi edhe problematika tjera lidhur me BE-n, lidhur me fondet ndryshme që ka akuza për shpërdorimin e tyre. Në këtë kuadër, e ndoshta unë e mendoj këtë gjë që e marë në këtë kuadër, përveçse se mund kemi dhe shifra shumë të themi shumë minore se sa... Në dosjen e parë për cilën po flasim, pra që janë shumë herë më dramatike abuzimet e pretenduara. Kjo përdisim që është parë me një lloj serioziteti, në një lloj vëmendje më të madhe nga prokuroria speciale. Kjo mendoj që ka rënduar dhe më tepër dhe për çështjen e masës shtrënguese për zotin Beqaj. Tani, ne flasim në dy nivele. Nivelin e parë që është ajo juridik, pra që kemi të bëjmë me çështjen përkatëse. Sigurisht dhe në analizën e rrafshit politike. Në të gjitha rastet, këtu nuk ka të bëj aspak në një çudit madhe, do më që të kemi në mbrojtje politike. Mbrojtje politike është shumë e pranueshme, sepse kemi të bëjmë me një antar qeverisë, kemi të bëjmë me aq më tepër me një antar qeverie, e cila pa dyshim ishte në krye të një reforme të cilën vetë qeveria Rama e kishte si prioritet dhe që dëshmonte për ndryshimet që do të që po bënte në këtë sektor. Zotë Nesturi, çfarë nuk kuptoni kur thoni një mbrojtje që është e pranueshme dhe e kuptueshme? Mbrojtje politike. E justifikoni mbrojtjen apo e shuani domosdoshmëri mbrojtjen duke qenë një ish ministër i rëndësishëm ndër më të rëndësishmet e kësaj qeverie në mandatin e parë? Mbrojtje politike, po.